Një ngjarje e madhe artistike po afron. Koncerti tradicional i pasqyrës shqiptare, me të ftuar artistë shquar të skenës dhe ekranit. Një trio humoristësh ndër më të mirët e Shqipërisë, Muharrem Hoxha dhe Roland Koça të humorit dursak, si dhe mjeshtria e madhe e skenës, Zyliha Miloti e humorit shkodran, pjesët më të bukura të repertorit të tyre më të ri dhe ati klasik. Por nuk mbaron me kaq. Këngët e shekullit, spektakli më i suksesshëm në Shqipëri, vjen në Toronto përmes zërit të mrekullueshëm të këngëtares shkodrane Rozela Gjulbegu. Telefononi për bileta në njëri nga numrat që shfaqet në ekran ose vizitoni faqen tonë në internet për të prenotuar online. Koncerti tradicional i pasqyrës shqiptare, nostalgji, ngrohtësi, gëzim përmes këngës dhe humorit. Rozela Gjulbegu, Zyliha Miloti, Muharrem Hoxha dhe Roland Koça në Toronto më 23 prill.